Në zonën e Ishmit të Durrësit u inaugurua xhamia dhe qendra kulturore për banorët e Shkafanës. Investimi për këtë objekt kulti nisi para 2 vitesh dhe u realizua nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam me donacion nga Fondacioni Bamirës Kalaf Ahmad Al Haptur me selinë në Dubai të Emirateve të Bashkuara Arabe. Në ceremoninë organizuar me këtë rast nga Instituti i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam, morën pjesë me qindra besimtar banorë të zonës, krerët e komunitetit musliman të Shqipërisë, drejtuesit e administratës vendore, përfaqësues të trupit diplomatik, si dhe një numër intelektualësh e personalitetesh nga fushat e artit dhe të kulturës. Gjatë ceremonisë së inaugurimit, presidenti Fondacionit Kalaf Ahmad Al Haptur theksoi se Islami është fe e paqes dhe promovon mirësinë midis njerëzve. I'm honored to be here among you. I'm really honored. Jam i nderuar që jam këtu. Jam mrekulluar nga bukuritë natyrore të vendit tuaj. Islami është paqe, është dashuri, është bashkëpunim dhe nuk ka të bëjë me terrorizmin dhe ngjarjet e fundit. Ata që vrasin janë kriminal. Ne si musliman besojmë të gjithë profetët. Nuk bëjmë dallim midis tyre. Nëse nuk besojmë në njërin prej tyre, nuk quhemi musliman. Në Emiratet e Bashkuara Arabe, ne kemi një qendër në të cilën ftojmë liderë dhe komunitetet fetare nga gjithë bota. Diskutojmë për zhvillimin dhe për të ardhmen e planetit tonë. Ajo që po ndodh sot në botë nuk ka të bëjë me fetë. Mendoj se terrorizmi nuk ka fe, dhe ngjarjet e tilla nuk mund t'i bashkëngjitë muslimanëve. Fetë nuk nxisin as krimin dhe as terrorin. Besimtarët musliman të kësaj zone do të kryejnë ritet e tyre fetare në xhamin sapo ndërtuar. Janë rreth 3000 banorë në këtë njësi administrative që për shkak të mungesës së investimeve të tilla nuk kanë mundur të kryejnë adhurimin e tyre ndaj Zotit në objektet e kultit. Drejtori i Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, Dr. Amiz Zekaj, theksoi se ndërtimi i xhamis është një kontribut i vyer i Fondacionit Bamirës Kalaf Ahmad Al Haptur për të ushqyer me dije dhe besim banorët e kësaj zone. Ko marë personalisht për të pa mundësin e ngritjes një objekti, jo edhe më fetar, por kulturor, qytetrus për këtë vend, dhe sot ishtë një knasi e madhe për mu që sot zbashku me juve egzojmë këtë objekt. Sigurisht që në Shqipëri, pas 50 vjetë komunizëm, xhamit, kishat, objektet e kultit në përgjësi, kur janë ndërtu, kanë qenë gëzimi pari këti vendit. Dhe unë mendoj që akoma për shqiptarët, po për çdo besimtar, një objekt kulti është një gëzim më shumë. Është një vlerë më shumë sot për Shkafanën dhe për këtë vend, por është një gëzim i veçantë sigurisht që sot na nderoi me ardhin e tij, edhe Zoti Kalaf Haptur, i cili është si që në gjithë Emiratet e Bashkuara Arabe, që nga hirësia e tij, shkëlqësia e tij, Sheikh Zayed, Allah yerhamu, dhe tani Sheikh Khalife, cilët nuk kanë kursy që t'jenë pranë kombit, pranë popullit ton, edhe në ditë të vështira, kur Kosova po shprazej nga dhuna serbe, por edhe sot, kur edhe Kosova dhe Shqipëria gëzon lirin dhe investimet e miqve ton, e vëllezërve ton, nga venet arabe në përgjësi, po sidomos nga Emiratet e Bashkuara Arabe, jënë shumë të rëndësishme dhe vazhdojnë t'jenë të rëndësishme, uroj që ky objekt tjetë një objekt i mbarë prej ku do thirët në rrugën që edukon të rritë dhe të rejët, në një rrugë cila ngrin lartë edhe besimin, edhe shqiptarizmin, edhe çdo vlerë njerëzore që i duhet vendit tonë, po i duhet çdo kombi dhe çdo populli. Nga ana e tij, kryetari i komunitetit musliman Bujar Spahiu theksoi se kjo vepër do të shërbej banorve për të nxitur dhe zhvilluar besimin e diturinë e tyre. Do të falenderoj edhe donatorin kryesor që është edhe prezent nga Emiratet e Bashkuara në bashkëpunim me Institutin e Mendimit dhe Qytetërimit Islam që kanë kryer këtë vepër kaq të mirë siç është xhamia dhe qendra kulturore në këtë vend.
për t'i shërbyer këtij komuniteti në ndriçimin e mendjeve të tyre me dituri dhe zemrave të tyre të mbushura me besim. Që do të thotë një njeri besimtar është ai i cili që nga dora e tij dhe gjuha e tij janë të siguruar të gjithë njerëzit. Janë të siguruar sepse ai ka respekt ndaj Zotit dhe ai mendon gjithmonë që Allahu e shef kudo që është dhe është i drejt, i sinqert, i dashur dhe i mirëkuptueshëm dhe tolerant me gjithë njerëzit. Ai e shef këtë botë si një emrus të përbashkët për gjithë njerëzit me vlera të përbashkëta humane njerëzore që ne e përfaqësojmë. Pavarësisht dallimeve, bindjeve, feve që kemi sot neve si njerëz në këtë planet, e rëndësishmja është që më i dashur ke Zoti është ai i cili që është më i devotshëm. Po ashtu edhe miftyu i Durrësit Redi Qiuku vuri në dukje se ndërtimi i kësaj xhamie është një vepër e rëndësishme për zhvillimin shpirtëror të banorëve të kësaj zone. Këtë objekt kulti ne e konsiderojmë si një margaritar shtesë në kurorën e objekteve të kultit që ka miftinia e Durrësit. Dhe për këtë më lejoni ta përsërisë për të disatën herë që falenderojmë mënyrë të veçantë donatorin e këtij objekti kulti, rëndësinë e cilës ne çmojmë jashtëzakonisht shumë dhe kemi besim se do të shërbejë për edukimin fetar, moral, por edhe shkencor të komunitetit dhe në mënyrë të veçantë të brezave të ri të kësaj zone. Këto xhamia, këto objekte kulti, ti popullojmë, ti gjallërojmë, ti shfrytëzojmë dhe ti shndrojmë realisht në vatrat kulturës, të humanizmit, të mësim besimit dhe të formimit ton si qytetar, duke qenë kështu dhe në të njëjtën linjë dhe me qëllimin me cilin është ndërtuar. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe kryetari bashkisë së Durrësit Vangjush Dako, i cili propozoi që Zotit Kalah Ahmad Al-Haptur t'i jepet titulli qytetar nderi i qytetit të Durrësit për kontributin e tij ndaj komunitetit të besimit islam. Unë në emër të bashkisë Durrësit do të dëshiroja që t'i propozoja këshillit bashkiak që zotrin ta quajmë qytetar nderi të qytetit të Durrësit. T'i japim këtë titull kaq të rëndësishëm. Një titull kaq të rëndësishëm, të cilën bashkia e Durrësit nuk e jep shpesh, po jep për njerëz shumë të rëndësishëm të cilët ndihmojnë komunitetin. Drejtuesi i Fondacionit Kalah Ahmad Al-Haptur njihet jo vetëm për arritjet në biznes, por edhe për aktivitetin e tij filantropik, si dhe në përpjekjet për të promovuar paqen, duke shërbyer si një ambasador jo zyrtar për vendet arabe. Punimet për xhamin nisën 2 vite më parë dhe përveç ritualit të faljes, kjo xhami do të shërbejë edhe si qendër kulturore dhe edukuese për besimin islam.